Shikues e televizionit Tora News, ju përshëndes. Unë ndodhem në katedralen e Shëmpalit, këtu në kryeqytet, ku me zitën e sotme është dhënë një lajm i gëzuar, ku imzot Arjan Dodaj është zgjedhur arqipeshkë i metropolitit Tiran-Durrës. Dhe ndodhem pikërisht me imzot Arjan Dodajn për t'i marrë emocionet e para të kësaj detyre të re që ai ka marrë sot, këtë emërim nga Papa Francesku, por gjithashtu për ta pyetur në lidhje me sfidat që sjell edhe kjo detyrë e re. Im Zot, së pari ju falenderoj sepse e di që ka qenë një ditë mjaft e ngjeshur për ju sot. Dua të di fillimisht se si e keni pritur këtë emërim nga Papa Francesku. Duke vënë re që emërimi vjen nga kreu i Kishës Katolike, që është pikërisht Papa Francesku, dhe për mallështinë e figurës së tij, por në të ndërkohë dhe prezencën e ti atënore, është logjike që një emërimi tillë për një diocezë kaq të rëndësishme që është ajo e Tiran-Durrësit, është një diçka shumë, shumë e madhe. Dhe forca dhe ndjenja më e parë që perceptoj është ajo e të qenit në kishë, të qenit me Zotin, mos të qenit vetëm, sepse forca jonë është edhe feja e popullit dhe për ne këtu në Tiran-Durrës, dhe në Shqipëri akoma më shumë, është edhe trashëgimia që na kanë lënë martirët tanë. Pra jemi në rrjedhën e një lutje më të madhe, që nuk është vetëm ajo e sotja, por është lutja e një populli në ecje, që ndër shekuj ka përjetuar shumë drama, shumë përsekutime, por ka ditur të ruaj raportin me Zotin. Ashtu siç na ka dëshmuar jo vetëm martirët tanë, por dhe bukuria e nënës tonë të dashën Terezës. Është ky emërim nga Papa Francesku një vlerësim që i bëhet Shqipërisë, zgjedhja e një arqipeshkëvi shqiptar në krye të Kishës Katolike? Është shumë rëndësishme të konsiderojmë faktin që Papa Francesku ka dëftuar konsideratën e lartë për popullin tonë, për vendin tonë, duke përzgjedhur atë në vizitën e parë që ka bërë në Evropë. Dhe kjo është gjë kryesore. Dashuria e Papës është me të vërtetë pastaj dëftuar në harkun e viteve, më një herë mbas emërimit të tij, zgjedhjes tij si Papë. E aspekti i të zgjedhjes një shqiptar, mendoj që është edhe një çështje kohe. Ne kemi dalur të rënuar, por jo të vdekur nga diktatura, dhe kishim nevojë për një rimëkëmbje. Dhe kështu rimëkëmbja nuk është vetëm në strukturat, në ndërtesat, por ne dimë që është më themelore rimëkëmbja dhe në figurat kishtare. Dhe kështu që falenderojmë Zotin për një kler të ri që po rimëkëmbet në Kishën Katolike, në meshtarët, në peshvit, në jetën rregulltare, në besimtarët, dhe ajo është shpresa më e bukur, konsiderata më e madhe e Zotit dhe e Papës për ne. Im Zot, ju keni qenë një aktivist i hershëm i krishterimit. Doja të dija se cili është kontributi që ju do t'i jepni Kishës Katolike tani e tutje me këtë detyrë të re. Për ne të pagëzuarit ekziston një nxitje e brendshme. Kështu që un jam i pagëzuar në mosh të arsyes, kuptim fjalës kur isha ri, 17 vjeç. Edhe çdo i pagëzuar është i thirrur të jetë një aktivist. E atëherë mendoj që është shumë themelore që ne, katolikët, të rizbulojmë premtimet pagëzimore, të rizbulojmë identitetin tonë që jemi pijë të Zotit, të rizbulojmë atë që është e përmbajtur në zemrën e një të krishterit që na ka dëftuar aq bukur në jetën e saj Nën Tereza. Të rizbulojmë që jemi të thirrur edhe në shoqërinë tonë, jo thjesht të shohim çfarë nuk shohim, sepse janë shumë gjëra që nuk shohim. Por të japim shije gjërave. Jezusi na thotë jeni kripa e tokës dhe drita e botës. Të japim shije gjërave, të zbulojmë atë shije që njerëzit akoma nuk e kanë zbuluar, por që në vërtet ekziston. Derisa ekziston Zoti, ekziston dhe shija e jetës. Në këto minuta të para të emërimit, orë të para, çfarë keni parë si sfidë në këtë detyrë të re? Diçka që juve ndoshta edhe ju bën merak, ju shqetëson, ju jep më shumë përgjegjësi në lidhje me detyrën e re? Për ne që besojmë, ekzistojnë meraket, nuk është se nuk ekzistojnë dhe shqetësimet. Por, unë gjithi i Mateut, 6:24-34, në thotë, pse shqetësojnë? A nuk e shqipni, thotë Zoti, se si rriten lulet e livalit dhe janë të veshura më bukur pothuajse dhe mbreti David. Atëherë, nëse hyj ka vëmendje për lulet e livalit, ka vëmendje për zogjtë e malit, as ka më shumë vëmendje për ju, pra besimi im nuk është në forcat e mia,
është në prezencën e Zotit. Dhe kjo më jep shumë paqe, më jep shumë qetësi, sepse edhe është në lutjen e popullit Zotit. Populli i Zotit e shoqëron, gjithmonë barit e vet me lutjen e vet, me uratën e vet. Kleri katolik ndër vite, si në diktaturë, por edhe gjatë periudës së tranzicionit, shpeshherë është përfshirë në thirrje të forta për shoqërinë shqiptare. Cila është thirrja juaj për shoqërinë shqiptare sot? Edhe doja të dija në opinionin tuaj, pse po kalojmë një tranzicion kaq të gjatë? I kujt është faj nëse mund të përgjigjemi? Mendoj që duhet të shohim ne nganjëherë krahasojmë me vendet e tjera të lindjes që kanë dalur nga diktatura e komunizmit. Por harrojmë dhe shumë në mënyrë të thënë themelore aspektin që jo të gjitha vendet e lindjes e kanë pasur të çrënjosur lirinë e kultit, që është ndërgjegjja, që është formimi i vlerave. Ndërgjegjja si cilë prej nesh është e lënduar, është një farë mënyre në një herë e brengosur, por në rastin tonë, po thuj se ka qenë e çrënjosur. Atëherë, këtë tranzicion është i pashmangshëm. Ka nevojë të formohet para gjithasht ndërgjegje njeriu. Ne nuk mund kërkojmë vlera jashtë, kur fatkeqësisht nuk i kemi vlerat brenda. Edhe këtu flas për vlerat shpirtërore, vlerat morale, vlerat e takimit me Zotin. Atëherë, në momentin që rikthejmë këto vlera, atëherë dhe njeriu që merr angazhime në politikë, në jetën sociale, në jetën jetës së përditshme, në angazhime të shërbimit reciprok, do të bëjë këtë më shumë devotshmëri, më shumë përkushti. Siç na kanë dëshmuar pikërisht klerikët para pikërisht komunizmit, na kanë dëshmuar me gjakun e tyre, me sakrificat e tyre, që për mos mohuar këto vlera, kanë ditur të japin jetën, sepse jeta është kalimtare, por shumë themelor që ne të lejmë gjurmë dashurie, sepse dashuria nuk vdes kur, ashtu siç nuk kanë vdekur dhe martirët tanë. Po si keni parë shoqërinë shqiptare im Zot, qoftë të marrim edhe vitin e fundit, ka qenë një vit mjaft i vështirë në një situatë jashtëzakonshme, siç ishte ajo e pandemisë, kemi parë ngjarje të trishtuara, vrasje, fëmijë që janë zhvunuar, janë vrarë e tjerë me radhë, një politikë të trazuar. Ku e shihni shoqërinë shqiptare dhe keni ju një apel? Shumë themelore për të shohim që neve duhet të shohim realitetin nga një këndvështrim objektiv, jo vetëm nga brenda. Përndryshe, nëse shohim vetëm nga brenda, dëgjojmë vetëm ato feedback, vetëm ato risonanca. E keqja, vrasjet, trazimet ekzistojnë, e shohim, ndodhin përleshje gjithkund. Ne mendojmë fatin që në Francë, nuk e di për sa të shtuna, i gjele gjallë kanë bërë demonstrata, kanë ndjekur Parisin, kanë bërë shumë. Shohim sa e sa vendet të Italisë, Inovax, sa e sa demonstrata për leshe vend. Pra duhet të them që nuk duhet ta një farë mënyrë ta fokusojmë vështrimin tonë vetëm ke keqe. Të shohim në vërtet atë aftësi të popullit shqiptar, të shpirtit shqiptar që ka të bëjë ballë sfidave që e presin dhe të papritura. Se si me një herë, do të thënë edhe përballë shtrëngatave të kësaj pandemie, sidoqoftë, nuk duhet harrojmë, pandemia ekziston, vazhdon, duhet të ruhemi, por të njëjtën kohë duhet edhe të bashkëjetojmë me ta. Pra që të bashkëjetojmë, çfarë thotë, që të çojmë përpara angazhimet tona. Kush është në punë punoj, okay, më i kuruar, më i kujdesur. Kush është duke lutur, lutet, por vjen më të ruhet. Kush është duke bërë një angazhim tjetër, pra ne duhet të bashkëjetojmë me sfidat. Njeriu bëhet e kalitet nëpërmjet sfidave që përjeton, jo duke i shmangur ato. Janë të pashmangshme. Na vjen momentin që nganjëherë s'i imagjinojmë. Besoj se vitet e fundit duhet të them ka pasur thirrje të ndryshme të politikës shqiptare, por rinin e cila më së tepërmi të ardhmen e sheh jashtë Shqipërisë, jashtë kufive të Adheut të tyre. Keni një thirrje për rinin shqiptare? Unë mendoj që unë kam qenë vetë i ri, kam emigruar, kam jetuar për 25 vjet në Itali dhe kështu që e kuptoj në një farë mënyre pikërisht këtë dëshirë për më kërkuar një botë më të mirë, më të rehatshme. Por në tjetër kohë pra, e drejta për të emigruar e për të gjetur diçka më mirë është të gjithëve. Por neve kemi edhe të drejtën pikërisht t'ju propozojmë atë të mirë që kërkojnë gjithë ta gjejnë këtu. Sepse me të vërtetë Shqipëria është një vend akoma i pazbuluar, i pa eksploruar. Na e dëftojnë me shumicë ata që vinë nga vendet të ndryshme të Evropës, veçanërisht në periudhën e virës, që dëshirojnë ta zbulojnë vendin tonë. Atëherë, së bashku, ne mund të nxjerrim në pak të bukurinë, para gjithë që t'i bashkënojmë midis nesh.
që mos vinë të tjerë në të thonë, o, për shikni sa e bukur Shqipëria, shikni këtë, shikni ato. Shpeshherë janë të tjerë që na thonë, çfarë vlera shkeni ju, kur na flasin për shemb, ne skandalizojmë kur shohim ca gjëra që nuk shohim këtu. Pastaj tjerë vinë nga jashtë thonë, o, mos harroni që familja juaj është sidoqoftë e fortë. Dashuria juaj për të moshuarit është akoma e madhe. Mikpritja juaj është një karakteristikë e jashtëzakonshme. Harmonia juaj ndërfetare është aq e mrekullueshme saqë ekziston kurkund. Pra, nuk duhet të jemi, siç thuhet idealisht, uçeli di malauguri. Zot, do të thonë që vetëm dëftojnë e tregojnë diçka që nuk shkon. Po, është duhet politika në këtë rast që të bëjmë më shumë që ti dëftoj rinis pikërisht këto që përmendët ju. Apo duhet ne të rinë që t'i shikojmë më së pari këto bukuri para se të kërkojmë diçka gjetkë? Shqipëria bëhet së bashku. Deri në këtë kohë, ndoshta kemi ecur përpara vetëm duke treguar gishtin kundër këtij e kundër atij. Duhet të rifillojmë të japim dorë njëri tjetrit, si ka qenë gjithmonë zakon traditat tona. Duhet të rifillojmë të rimëkëmbim një shpirt uniteti. Shqipëria është një kombë, para gjithash një familje e madhe. Imzot, folëm për familjen shqiptare, që ne e kemi akoma një institucion të forte dhe të shenjtë. Ka diskutime muajt e fundit për çështjen e birësimit, ka diskutime zëra që duan që të lejohet birësimi dhe nga personat e vetëm, prindërit e vetëm, pse jo të jenë edhe të komunitetit LGBTI. Cili është opinioni juaj në lidhje me këto diskutime, sugjerime? Atëherë, është shumë rëndësishme të kemi faktin që për momentin, kodi i familjes ekziston, nuk është i cënuar, pa. E para. E dyta, përse për këtë të aspeti, neve jemi së bashku, si që thonë të fishta, që pikrisht musliman e krishter, por Bajram e Pashkë, i kemi bashkë, akoma më shumë vlerat e popullit tonë i kemi bashkë. Vlerat morale, vlerat e traditës tonë, vlerat e popullit tonë, e një në vlerat themelore është vlera e bukur e shenjtërisë së familjes. Edhe së bashku pikërisht me krerët e tjerë të feve, ne kemi prezantuar këtë kërkesë tonë që të merret parasysh që nuk mjafton thjesht që ne dikush ka drejtën e votës, por drejtën e votës për ca tema sensibile që kanë një sensibilitet në sferën e popullit, në sferën e moralit, në sferën e etikës, në sferën e trashëgimisë që është ne jemi të detyruar të japim kontributin tonë. Dhe për këtë që kemi bërë thirrje që të dëgjohet zëri ynë në këtë aspekt. Dhe zëri juaj është në mbrojtjen e institucionit familjes, shenjtërisë së saj. Absolutisht. Nën kuptojmë kështu që ju pozicionoheni kundër këtyre diskutimeve, apo gaboj nëse them këto? Të jesh pro, do të thotë të jesh pro për një të mirë që ndoshtë e jo gjithë e kanë zbuluar. Njeriu është në ecë, ka nevojë të zbulojë gjithmonë më shumë vetveten.